Odisea Roshi ka nisur një aventur të re në karierën e ti. Futbolisti kombëtares shqiptar është prezentuar ditën e sot me tek skuadra e tjere të Karjaspor, e cila sezonin që përfundoi siguron gjitje në ligën e parë turke. Sulmuesi shqiptar ka firmosur një kontratë 2-vjeçare me klubin e tij të ri, të cilin do ta mbajë të lidhur për të paktën deri në vitin 2024 dhe do të përfitojë 300.000 euro në sezon. Fjerakul e kështu skuadrën e Boluspor-it për të nisur një aventur të re në karrierë me ekipin e Karjaspor. Në sezonin që përfundoi, Roshi u aktivizuar gjithsej në ligën e parë në turshi me fanellën e Boluspor për 28 ndeshje, duke shënuar një gol dhe duke dhuruar gjithashtu dhe dy asiste për shokët e skuadrës.